10 tonë vresht kena hedh ca ple organik, ti cili ne na ka dhënë rezultat shumë të mirë, ndaq për shëndetin e rrushit, ki është rrush tavolinit, dhe ka dhënë shumë prodhim, jo si vreshtat e tjera, ka dhënë prodhim të jashtëzakonshëm, shumë të mirë, dhe ardhja është shumë e pastër dhe e mirë. Prandaj si vjet, kena shef që ta prodhojmë, t'ja hedhim edhe ullëve, që t'japin një rezultat shumë më të mirë, që edhe çmimet të jenë sa më të mira edhe më të larta. Për rezultatin që ka dhënë vreshtat tona, ki janë shumë pleh i mirë, ka dhënë shumë rezultate dhe është shumë natyral, sepse jep shumë rezultat të mirë. E nishit më përpara të bëj plehut? Jo, më përpara se kena njoh, vjet e kena njoh për herë të parë, e kena hedhë edhe në përkopshnojt, dhe ka, na ka dhënë rezultate shumë të mira. Vetëm se donë ki, donë punue, nuk donë lanë si përfaqet, toks, gjdo loj perimet, gjdo loj kopshtit, gjdo loj epemet, ki janë shumë i rezultatshëm. Në fakt, plehi kimik, na kena përdorë për parë se këta se kena njohë. Me që ka dalë ki, është shumë mëj mirë se plehi kimik. Është mëj mirë sepse rje për shumë rezultat. Është shumë i pastër edhe nga insektet nga këto pastërit. Ka shnet, gjdo loj peme ka shnet shumë të pastër. Po fruti, ishtë fruti në përfundim? Edhe fruti është shumë më i shishëm. Nuk ka në një taj, do më thënë një, është shumë natyral, shumë i pastër. Në Lezhë po përdoret gjithësisht përdorimi i plehur organike në pemët frutore, ullishta dhe në vreshta, e cila garanton një prodhim të certifikuar bio, pa mbetje kimike dhe pa dëmtuar zinxhirin ushqimor të produktit. Lënda organike është baza që përmirëson cilësitë fizike mekanike të tokës, e pasuron atë dhe e mban gjithmonë tokën, domethënë, në një gjendje të pasur për të ushqyer bimet gjatë gjithë ciklit jetësor. Patjetër, duke qenë që prodhimet e tyre do jenë organike të certifikuara sepse do të jenë të pastra nga mbetet kimike, ai jep mundësinë që çmimi i shitjes së produktit të jetë më i lartë dhe fermeret të garantojnë të ardhurat më të mëdha.